Julia jep sugjerimin e papritur, sillni ato 40 e lartë të flirtojmë. Gjatë publicitetit, Julia është bënë re duke debatuar me tonet e larta me Eglën, teksa Ledioni hapi lidhjen me shtëpinë e pyeti Julian se çfarë ka. Asgjë, doja të dija kur do vinë ato 40 e lartë që të flirtojmë dhe ne, të dalim edhe ne në prime, se vdiqem, ka thënë ajo.